2 vjet, këta kanë dhënë tendera një burimor, të thirë në atë që s'ka OSHP. Dhe më thonë, ju keni dhënë që nuk po funksionan OSHP-ja. Kush ki prit marrë me auzje dhe juve OSHP në bordin, e keni pas shumicën e vota, një. E dyta, veç këtë vit nëse e marrim, këta i kanë veç 150 milion i kanë shpenzu në investime kapitale. Dhe më thonë, 2 km i kishin shtru rrugë për një mandat. Ej, imaginani. Dhe më thonë, këta e marrë në racionin në njerëz. S'mjaftojnë 51%, na i dojmë 70% se s'pëna lojnë me punu. Mërë kapi kuj puntua të pushtetit e ekzekutiv që si ka i kuj. O 80 i morin, o gash. Kuptoj e një sëm, që për mu me 5 pare s'ma vina i fitan të dojnë, ku shi fitan. Adem dhe ta propojnë me ndërtu ka usë të mirë qenë. A është mirë që ka... Jo me shku me inskenime, ingjineringe, ndryshme. Pa sha zotin Ardu Gollio ka që ditet me ty. A jenë listë tash ka? Kush? Pa nga burde i fa? A janë listë tash me personalja? Po jo, dhe më thanë unë e për argument, e thamë ka. Ti a jenë listë, o qëllak, jo, po argument o kjo fishtë ti shka jo, apo? Fa, ti e pronori argumente, kjo, apo? Prej 1 janorit, dherë me 37 orë. Po, po, prej po, që fish vetë vendosja në gjendje, a janë edhe këtu tjera? Prej Busin, ja kanë edhe për Gashin, Mimozës po mandjen. Edhe për Dugullin, pyetja është shumë e thjeshtë. Nëse një buxhet që ka votuar edhe zoti Dugulli. Ë për investime kapitale janë rreth 900 milionerë. A su bë asfalt po domethënë apo? Jo, s'ka lidhje. Këta e kanë votuar. Ose kanë votuar buxhet këta. Këta shumica ty në dorë. Pyetja është për Dugullin, mas ndonjë natë përgjigjesh nëse kë nuk e plotson. A është dështim nëse për 10 muaj ditë i keni shpenzu veç 15% të buxhetit në investime kapitale, dhe më thënë i vend, si Kosova, s'pas ka nevojë për investime. A o dështim, jo, a do një mi kursy, se far luft të bota, zotin. Maspori pas ke informatat të gabune, jo, se nuk publik e ki. Jo, nuk është 15%, është ma shumë. Po ti ki, e kur anë më ratin me 1%. Është ma shumë, do më thonë, është ma shumë, shkojnë dikon të 35% që është... Jo, vishë Ministria Infrastrukturës. Grafikone në ato, ti nxjerë më ndërvite. Ti thoa krejt. Krejt investimet kapitale, në total, unë po thëmë total, janë dikon rrëth 35% dita. Po hajde të pegojmë 40%. Dhe këte po thëmë, unë e prapë se prapë, po thëmë nuk jam iknoqën me këtë ekzekutim edhe me këtë uciri. Por kemi halon ku, për shkak se ju... Se vëmloj edhe ma shumë kemi marrë vota. Ja, digjë, ju... Kritikoj ka pak. Po unë... Sa dhe elektorate ka pak i nëshkëri. Unë po thëmë nuk jam iknoqën me dinamiken, që ka mundësi e do të ketë mundësi gjithmonë edhe ma shpejt, edhe ma mirë, edhe ma shumë. Por, mos harë se jemi tash, mi kemi edhe 3 muaj ditë deri në përfundim. Pam. Edhe shumë projekte kapitale, ju e dini që procedurat e tenderimit morën kohë, pastaj ankesa e këtu, dhe kryesisht, Në gjitha legislaturët ka ndohë që në më thonë pengesë për kërë pjesa e dytë e vitit kalendarik ka qenë ma dinamike sa i takon shpenzimit qytetarit i heq besi interesant qka është OSHP-ja apo kupton o heq si interesant qka o procedura qytetarit i ke thonë kam i bo 100 qirë nuk ja ki bo asjo qytetarit i ke thonë kam i bo autostradën e Gjilanit nuk e ki bo qytetarit i ke thonë kam i përfundu rrugën për dojev nuk e ki bo që kjo interesant heq besi o në gom heq si interesant qka është OSHP-ja a qka o procedura qytetarit i kanë thonë kena mishti hojnë atë burgës i kanë shti po absolut dëmët ka jam në edhe një kacë që vynë dy katë, për më do më thash, nuk vynë atë për së një katë atë. A është me ajo rruga për PDM, apo? Se cili projekt. A e hështë heqë, a e është, a e kanë të pak, dhëtë me hekej. Se cili projekt, i cili është premtu. Nuk është realizu. Jo, ja, dhe gjërë, nuk është si së është realizu. Me qka jeni zhgënyë? Mirë, po për shambull, e more të qirdhet. Oshtë të vërtit. Si shemëll.
është e vërtet që nuk ka shku me dinamikën që kemi zhvillu. E kemi para po, mirë po, ta kemi një gjonë parasysh. Kërkesa që ja bon komuna, që ti caktojnë, sepse ne nuk mund të ndërtojmë qirde në për komuna ku të na teket një. Mas pari, ja, o kjo e vërtet. Po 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 e vërtet. Banim për ballushëm vetëm 5 komuna mirë, pytja, e kanë s'më përgjigje. Dërgu... Pse jo dashën 2 vjet me zgjidhet bordin OSHP-s kur keni shumicën kuvent? Jo, mos pari kanë. Pytja, jo, mos më pyet. Mos pari, mos keni zgjidh. Jo, mos pari. A më dhona ata të ndjerat në burimun? Jo, e di, nuk konsta ajo, nuk. Pse s'i keni zgjidh? Jo, nuk kemi qenë të kënaqur me integritetin aty në që kanë ardhur, domethënë për mi votu. Mos keni qenë lista e kënaqur me ata që kanë konkurruar. Për mi votu. Nuk ka qenë bindëse për ne për integritet që kanë pas. Prandaj nuk i kemi votu, ka shku për zdyti. As, për zdyti. Okej, në Prishtinë për rreth pas emërimit ose pas marrjes së detyrës, zotëriu që e kam në sfond